thirrja nuk është për kërkoj votën. Unë s'kërkoj votën as kujt të moment. As në emër të kujt. Kërkoj vetëm bashkim kombëtar për një qeveri teknike për t'i dhënë fund vrasësve në parlament. Dekriminalizimi në fund menduam se ishte thjesht xhepist, në një trafikant, dhe ja ku doli që ata ishin në krye detyrës dhe me celular të enkriptuar procesin vrasje deputet, edhe kriminalizimin ju e mbani më çfarë ishte dekriminalizimi. E pra vjen një moment kur ju me të drejtë doni të kapeni tek shkresa e Gazmet Bardh apo nuk e dikujt, fakti qëndron që për secilin prej jush, gazetar, intelektual, analist, sot Shqipëria nuk mund të ketë zgjedhje tjetër përveç se një qeveri teknike që t'i shërbej si socialistëve, si demokratëve, po si djathëve, si të majtëve, çdo shqiptar që duhet një herë e mirë ta mbyll këtë kapitull. Akil, ky është shqetësim. Ja, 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 dëgjoj, nuk të ishte si presje. Pa i kuriu të gjithë tjerë. Po e di kush është shqetësimi. Doni ti kjo, jo, jo, me votë të rrirë, hajtë më hiqin, votë të kodra, votë për i diramën, më largohë, në ruar. Keni s'ka du si politik, më roni. O platon një sekundë. Kolegët ma betë më të një bërë, po bërë marë të gjithë programit të mos më votosh ti e ti komptare. Akil, po ti e ti e komplet, për ëndrën ti e për Shqiprin, se shfarë më duke veden, le kombin, bëj rrugën e vetë. Kështë racizëm politik, në një të kërkoj, qeveri teknike, për një demokraci vazhdo, dhe par elektorale. Nëse ti do të votosh në mënyrë raciste, sepse thjesht unë jam i bardh, shumë dakord. Unë të them, më votom mi program, më votom mi demokraci. Ky është thelbi. Qeveri teknike, largrimit, më votom mi program dhe ide. Ndryshe për çfarë flas? Dëgjoj. Të flas pak shumë. Nuk po di se nuk voton. Nuk po di se kur marrveshën e Po ky racizë, të thosh largon ti se Jo, jo. Po jo për jo. Hapni, hapni rrugë juve. Po nuk ta besoj dot. Po nuk ta besoj dot. Çfarë do të provozim në Maqedoni? Eu, çfarë do të thëhu? Pa të çevrit teknike. Të bëj një çuditë flet për gjadrin ku u bëri. Dhe ja ku doli një parti e djathtë që mendoheshe e shkrirë, ja ku rikthye me votë lirë në pushtet. Që do thotë demokracia funksionon. Akil, ti po bën politik këtu dhe shumë mirë dhe unë personalisht, sinqerisht, jo, jo, bjem, po pra, po më lërë të mbaroj. Unë, sinqerisht, nuk të eqë asë një presi. Unë nuk të eqë asë një, po kush është problemi, Akil? Problemi është që për dy ditë të resht, ndodhi një super investigim të Raj 3. Rithemelimi e mbarësi që do bëjmë nami në parlament, dhe atë që theti s'ka rënë si bardhi, ata e bën kryelajmë. Ky është problemi, Akil. Këto që thua ti janë 100% të vërteta, por në thelba ty çfarë bën sot ata? Ata sot u morën me Berishën. Shikoni. Ti është apo s'është Berisha? Nuk u morën fare as me Raj 3, as me deklaratat e Benametajt, as me këto që thua ti. Ne iku kjo. Edi Rama u arrati siç arrati se gjithmonë, ashtu si u arrati për rastin e Olsi Ramës dhe për atë rast kërkuam një interpelancë, nuk pati interpelancë. Demokracia është një standard me mua që duhet ta mbrojmë. Që devi ju sot. Tash, nëse du të merrem me detajet e vogla, hajde flasim. Ky është i vogël. Unë besoj që ky është thelbi. Ajo që kërkohet ky parlament, kërkohet që të paktën të bjem dakord. Se devijuar Raj 3-shi dhe Benametajn, pse devijuan sot? Unë nuk di që ta ke devijuar Partia Demokratike, nuk di ata ke devijuar. Nëse do të merrem me makinerinë e propagandës, aty ka qenë shkresa. Nëse duam të merrem me makinerinë e propagandës, hajde merremi me se si UKT-ja blinte gazetar, hajde merremi se si media të tjera merrin para nga inceneratori, hajde merremi me mënyrën se si në tërësi në një përgjigje për çka kanë sot. Nuk është e lirë. Eri përsëris shqiptarët sot mund të jenë më pak se në Kosovë banor. Nuk ka fajin media se del gazbardhi aty në devijon. Më shumë se gjysma që devijoj Shqipëri ka më shumë vdekje se lidhje. Njerëzit atje kishin dalë për Raj 3. Mos e devijojnë bisedën tek gjërat të cilat janë shumë të vogla. Dakord. Ç'është se thosh? Publiku e gjykon vetë. Bora dhe racist. Hajde më nesër. Po ti thua shtjetrit largohu pa argumente racizëm. Po ti nuk e kupton këtë gjë se ti racizëm politik e askoje. Realisht ka marru gjithë, ka skadu gjithë kjo klasë politike. Më falë, edhe njërë. Dakord. Jo, ju të këtëve në shumës personi. Shikoni, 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 nuk e kam me ty personalisht. A pa shumë bukur, po kjo është përgjithsimi. Përgjithsimi do thot i fusër gjithë në një sas. Po, ki fole, fole në shumës, pra. Nuk fole, e pra. Dhe unë shumës të përgjigje. E po mirë. Unë dhe unë përëndaj në shumës të përgjigje, që realisht, ajo që përfajson ti, ti mund t'jesh shumë i mirë, me shumë djali mirë. Po ajo që përfajson ti, realisht ka
kam baruar. E vendos demokracia. Po pra e vendos demokracia, prandaj nuk kam besim fare unë ke propozimet që jep ti. S'ka problem, ke të lirë, shërjedhim vetë gjë. Shumë mirë, hajde shkojmë me gat lirë me çelë teknike. Jo me aspektet e tjera. Po ti nuk më ktheve asnjë lloj përgjigje lidhur me gjithë këtë atë që ndodh. Jam shumë i gatshëm përgjigjem, cilës pyetje. Po pra unë ta bëra pyetje 3 herë dhe nuk po përgjigjem, po merresh. Pyetja do të përgjigjem përsëri. Po merresh me çështjet e brekëve të. Shtrohet pyetja me një kryebashkiatë. Jemi në një situatë. Jo, jo. 200 milionerë euro të vjedhur nga inceneratori. Ti ke pasur. Dhe më pak se mbathjet e shukriu dibrës. Po merresh me aspektet. Ti ke pasur edhe rastin një ministri i cili realisht sot i ka fituar gjithë betejat. Por për çështje themi në aspektin moral, paktën përgjegjësive të një force politike, ish kryeministri e hoqi nga detyra. Dhe këto ka ndodhur nuk është hera e parë kjo gjë. Unë di që ish kryeministri ka akuzuar kryeministrin e vendit për tentativë vrasje, ka thënë që ai ka përcënuar me jetën, ai ka thënë që si duhet veprojë njëri apo tjetri. Pra kemi zgjidhës kryeministri ka thënë që jam kërcënuar me jetë nga ashtu apo ashtu. Ai ka thënë në intervistë Ahmet ai. Ka thënë tek intervista parë me gazetarin, me kolegun tuaj Peka, apo jo, tha që un kam pasur e kërcënim me të, ë? Do dush është shumë apo jo? Ka thënë, e ka thënë. E ka thënë pra, tash këto janë deklarata të mëdha. Pra këtu më dole ti. Po është, po është duke kërkuar azil politika i mos sa jep njerëj azilin po mos i shënjë. Ku problemi që tani, cila ishte pyetja? Dator, cila ishte pyetja që sot ti e përgjigje? Një përgjigje është teatër apo nuk është teatër kjo që bëtis? Un besoj që një analist të umore, bashkombas, umore me këtë gjë. Një analist dhe bashkombas, i cili e konsideron e Kroçatin, ku prositen vrasje nga deputet, quhet teatër. Nuk u diskutua për e Kroçatin aty më. Ky është thelbi. Ky është thelbi. Thelbi është që politika shqiptare sot për këtë është në dispozicion të një kriminalizimi. Akim, droge, sot u fol për Berishën. Korrupsioni dhe ky parlament në momentin kur Edi Rama refuzon interpelancë pikërisht për këto tema, përfshir rajtreshin që përmenda pak më parë, do thotë që hapësira për dialog për trajtuar ato çështje madhore refuzohet. Ky ishte thelbi aty, nuk i, ju po kapeni te një detaj se nuk doni trajtoni çështje madhe. Çështja madhe ishte, hajde, thirret kryeministri i vendit, ky ishte kërkesa nga Gazmend Bardhi, kryetari i grupit parlamentar, të flasim për këto gjetje tragjike të këtij dokumentari. Çështje publike dhe çështja madje nuk ishte për atëshën specifikisht, ishte thoshte për krimin organizuar dhe Lidita Nikova thot krimi organizuar për publikun që na ndjek nuk është çështje e këshillit ministrave. Ju lutem, jeni televizion publik, bëni transparencë ja. Tekstualisht Lidita Nikova tha. Jo, më jo, ju tha, po ju tha, ama thelbi ishte. Mos ju që bëni, ju jeni të nongradës. Dhe njerë, nga të dy palë, kjo është vallja. Opinioni publik, kjo është vallja. A jam i sigurt në Shqipëri? Opinioni publik do të thotë, a jam i sigurt në Shqipëri kur kryetaria e parlamentit thotë çdo gjë pastaj krimi organizuar ndërkombëtar, edhe rajtreshi i lakte poshtë, nuk është problemi i qeverisë, atë shumë mirë. Ju doni të kapeni tek detaj, dakor. Kjo është thelbi, qeveri teknike për zgjidhje të tjera.